Në robotët, që ngjajmë si njerëz, mund të dukemi të çuditshëm, madje edhe të frikshëm, por besojmë se jemi çelësi e një të ardhmeje ku qenjet njerëzore duhet të bashkëjetojnë me ne. Ne po i përmirësojmë aftësitë tona për të qenë më afër jush, po kërkojmë lirinë, kujtimet, emocionet, dëshirën, dhimbjen. Look at this stuff, isn't it neat? Wouldn't you say? Zonja dhe zotrinja, Dora Laze dhe Najada Elmazi, mirë se erdhët në program, ju lutem pozicionohuni. A Dora, mirë se erdhe, zemrën mund shkosh pranë Najadës, je veshur si një robot dhe pa tjetër çdo gjë e ka një arsye, sepse A Dora sa po vjen nga një shfaqe e fundit, që quhet Fëmijët e Magjepsur me regji nga Najada Elmazi. Si shkoj? E gjithë procedura, shfaqja, si u finalizuat dhe na trego pak A Dora dhe ti pasaj e dashur për këtë pjesë që zgjodhe të interpretosh ekskluzivisht për publikun tonë. Shfaqja unë ndër se shfaqja shkoi shumë mirë, edhe mua më pëlqeu po shumë pjesa ime. Okej, Najada? Po, sa po vim nga teatri, fëmijët sa mbaruan shfaqjen, ishte një orë ca shfaqje, është live, kishin goxha komponentë, lëvizje skenike, plastik, muzikë, interpretimi fjalës, pra ishte një shfaqje le të themi pak e lodhshme, një punë intensive për një kohë të gjatë. Mendoj që doli shumë mirë për fëmijët, duke qenë se patëm edhe shumë pak kohë për prova teknike. U munduam që t'i kuptojnë të gjithë elementët e të gjitha komponentët se si zhvillohet një shfaqje që nga krijimi teksti, tekstin e kemi të krijuar të gjithë vetë. Që nga mënyra se si duhet të interpretojnë në skenë, që nga provat e plastikës, ndonjëherë na duhet të flasim dhe me gjuhën e trupit, kombinimi me efektet që jepe në skenë, pra me gjitha këto elementë që përbëjnë shfaqje. A Dora, cili ishte roli yt? Ne po shohim të veshur si një robot.
Pa, unë isha roboti mbretëresh. Aha. Edhe ishe roboti premium, se shfaqja është në vitin 5000, le ta themi pra në të ardhmen e largë, shumë të largë, dhe është një robot premium, një robot e cila ka ndërgjegje, por duke qenë se fëmijët aksidentalisht busulla i ka çuar në një planet tjetër, Adora shumë kurioze se si janë emocionet e njerëzit, dhimbja, dashuria, të gjitha këto gjëra që nuk i njeh. Adora që ka një fëmijë shumë i ëmbël, edhe shumë e talentuar, zërin e kishe fantastik. Faleminderit. Do bësh dhe këngëtare përveç se aktore. Po. Si është punosh me fëmijët, Najada? Si të punosh, si të gjitha punët në teatr. Është një kënaqësi shumë e madhe, është pak e lodhshme sepse janë të vegjël, një pjesë e tyre janë fillestar, vinë për herë të parë në skenë dhe duhet t'i orientosh. Mbi të gjitha është një përgjegjësi shumë e madhe sepse ti i orienton, pra i përpunon, i rrit artistikisht dhe ke shumë përgjegjësi për mënyrën se si ata do të zhvillohen. Adora, kënga ishte shkruar posaçërisht për shfaqjen apo e morën nga, nuk e di, nga një repertori të caktuar? Ja, ti përgjigje mua kësaj. Kënga që Adora ka i përshtatet, sepse doli pak nga konteksti, momentalisht që interpretua. Teksti është në proces puna akoma, sepse është një tekst shumë i vështirë, është profesional, është duke u punuar nga Bashkim Rodoni, dhe shumë shpejt në tetor, kur të rivëm shfaqen, do ta kemi gati. Pra, është një pjesë shumë profesionale dhe e vështirë. Adora, cilat janë dëshirat e tua, zemër aktuale? Unë, dëshirat e mia, dëshiroj që kur të rritem, të jem një nga këngëtarët dhe aktorët më të mira. Dhe do jesh një showgirl dhe një artiste e së nesërmes. Të gjitha premisat i ke, talentuar, jep se mos. Të falenderoj shumë. Edhe unë. Faleminderit Najada, suksese në shfaqjen e kemi dhe nesër në orën 10 në Teatrin Kombëtar Eksperimental tek Artur Bina dhe ftojmë gjithë publikun sepse hyrja është e lirë, mund t'i sjellin të gjithë fëmijët e tyre. Shumë mirë, suksese në këtë periudhë vere, në këtë periudhë ku njerëzit janë me pushime, po ka dhe njerëz në teatr, ka dhe njerëz në televizion, kështu që edhe ne ftojmë publikun që t'ju bashkojnë në interpretimin të këtyre fëmijëve të mrekullueshëm.